Kryesia e Partisë Demokratike ka shpallë kriteret e kandidatit për kryetar të Partisë Demokratike. Ju sa bëj lanëquat dhe duke qartë ndarja me platformën berishiste, feudaliste, mercenariste, dhe spionizimi i partisë, pra kandidati duke tjetë certifikat sigurie. Zdo të partindor i sigurimit, zdo të ketë dalë dëshmitar në përgjyqje, zdo të jetë bashkëpunëtor, zdo të jetë as oficer i sigurimit, ish oficer, zdo të jetë funksionar i lartë i partisë punës. E kemi diskutuar disa herë në studio, pra ka patur një platformë të kuvendit kombëtar, të 18 vjetorit, të vitit 2021, platformë që u implementua në zgjedhjet e 14 majit, pra ndaj ka patur një agresion të gjatë, këtë industria mediatike, e të rekatës për mundës, e ruhelë në sulim, kunder partijës demokratike. E me gjitha të, demokratët në votuan rrëth 103.628 vota. Tani, fëllëtore tha, jemi konservator. Pasaj tha, jo, revolucionar. Pasaj u këthy prap, konservator. Tani, ka arë lëvizja tjetër, për sëri goditin dhe i partijës demokratike. Pas si Zoti Basha shpallosi platformën, që është një platformë e një republikët re, qële është ajo, këthimi institucionit të votës lirë, kufizimi i mandatit kryeministit, listat e hapura, pra demokraci përfaqësuese, rritja kompetencave të presidentit, pse jo zgjedhën presidentin nga populli, futjen e votës së emigrantëve, dhe njësër propozimet të tjera, tezash të cilat janë hedhur. Një gamë të gjerë, propozimet që janë hedhur, që janë përqafuar nga opozitarizmi. Dhe unë kam propozuar, edhe këtu në sugjetuaj, një konfederat konservatore, e cila çliron të rekëndëshin, e çliron demokracinë nga të rekëndëshin për mundës. Ta një ka dalë dhe lëvizja e djathë konservatore, kush po e banë? Për këj këtë fjallëm? Po, zonja Kokalari, e erdi gje, këshin këta kemë, do bëjmë lëvizjën e gjatë konservatore, ajo që ishte në kratë bërishë, si revolucionare, tani do bëjmë konservatore. A ka konservatorizm Shqipëri? Ka filluar t'i shqetësoj edhe Kokalari. O, sotëri, ka konservatorizm Shqipëri, janë dy parti konservatore, që kanë mërë mira vota. Pra, element, sa po të Basha shpalli një platformë, platforma e cila në thelb ka institucionet kushtetuse, votën, pronën, familjen. Këto janë parimet përgjithshme, nuk ka lidhje kjo me konservatorizmin apo konservatorizmin. Tani cila është ideja që ju jeni partia konservatore e vërtet? Ne jemi partia demokratike, e cila ka si synim ringritjen e saj dhe ringritjen e krijimin e frontit të gjatë konservator.